fanatik të tyne është shumë i madhë. Dhe kush ja përgjithsi nëse mua, apo Buzhales, apo dikuj tjetër i ndodhë diçka. Kjo është shmenturi. Do me thonë, ne kemi më rri në një situatë kur na nuk kemi ku me lyp ma as mbrojtje dhe as siguri, sepse ti kreju... Nuk keni besim se nëse e pa ditni, do të shkoj kjo punë për para? Gjëm, unë e kam plan me pa dit, dhe jemi të e pa mundësin edhe për kalzim penal. Sepse jeni ka... Jeni duke shqyrtuar kalzim penal të pa dit ndaj ministrit Sveçka. Ka elemente të veprës penale në deklaratën e ti. Nëse kur gjëm... Cila pjesë? Mendoj që ka vetë gjyqësi, por do të shohim dhe të analizojmë se... Ja, por kemi këtu se... deklaratën. Por se me padit, e kam plan me padit, sepse ky njeri, përveç që është i padishëm, e shqyqyr që është i padishëm, sa është i dëmshëm, se me qenë edhe i dishëm, sa është i dëmshëm, dëmet që ja kishë kaktu, këti i veni kishin qenë të pari parushme. Pa qenë i qmendur njeri, nuk lëshon një qësi deklarate. Qyre që ka thot? Lufta i bride në aksion. Po ky se dea që a lufta i bride, bre. Ky se dea që a lufta i bride. Është edhe më e çuditshme që këtë protestë kanë thirrur Berat Buzhala dhe Bikajtazi në emër të mbrojtjes së vlerave të UÇK-s, kur të gjithë i din deklarata të gjithë i ka na ka përfshirë gjithëve. Po. Ose gjithë botën, çka i bie ajo gjithë, gjithë bota, gjithë Kosova, bota vazhdoi kur të gjithë i din deklarata të tyre publike se UÇK-ja ka kryer krimin luftën Kosovë. A janë këta çohen prej deklarata të shkurtra të një diskutimi të gjatë. Dhe kur dhe që i prejnë ato të gjithmonë mund është me nëzirë diçka që unë e kam thonë në studio televizive, po UÇK-ja ka kry krime, sepse ka akgjykim të forme se prejrë në rastin të zonë grupit Lapit. Gjykata ka konstatu. Dhe ne jemi këtu për diskutim, sepse gjykata ka shpal akgjykim të forme se prejrë. Janë disa raste kur njerëzit janë shpal fajtorë, si pjesar të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Por kjo nuk e bën UÇK-n kriminale. Absolutisht, asë një rast, nuk kam thonë që, për kundra zi, e kam mbrojt me mishë me shpirt, konceptin, idin e asaj që ka përfaqësu UÇK-ja. Njerës që kanë kry krime, e kanë majtë dënimin, janë të gjykun, hag, vërtetohet që janë fajtor, dënohen, ditën e mirë, s'kem që me i po. Po kjo deklarat, kjo është rrezikshme, kjo paraqet rrezik për jetën e njerëzve. Rrjedhimisht paraqet rrezik për mu, sepse prej asaj dite, kur e kalshu këtë deklarat, nëse mu ndodhë diçka, dhe lidhet me këta njerëz, unë kërkoj përgjithsi prej Gjelal Sveçles. Ajo është që ka me dhonë përgjithsi. Ajo është që ka me dhonë përgjithsi. Nëse ju ndodhë nga kush do të diçka tjetër? Mu apo familjes të eme, ndodhë diçka, a i njeri ka me dhonë përgjithsi. Këta nuk duhet me arru kur, jo veç kjo, po gjitha ata që janë rëtina. Sipse, shiko, rëziku i apostrofimit të njerëzve, sidomos nga zyrtarët, nga qeveritarët, është se hapen pista dhe hapen mundësi edhe nga njerëz të tjerë që nuk ka